Mendojmë edhe kërkojmë nga kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, që me zgjedh një shesh ndër sheshet kryesore të Prishtinës edhe m'ia vu emrin e qytetarit të Republikës së Kosovës. Po shihet që kjo s'po mbaron edhe nuk don me dalë dikush. Si duket, i kanë mësu këta liderë tonë politik, veç me ju kallzu, mi kap për krahi, me thonë qështu duhet me bo. Na jemi shqetësuar për këtë situatë edhe normalisht që bisedojmë me grupin, edhe e kemi një propozim si grup parlamentar, mendojmë edhe kërkojmë nga kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, që me zgjedh një shesh ndër sheshet kryesore të Prishtinës edhe m'ia vu emrin e presidentit Trump, në mënyrë që të angazhohen edhe të mos na harrojnë miq, sepse na kanë harru, s'po merret kush me neve. E si duket na nuk jem të zotë për me zgjedh asnjë situatë politike në Kosovë.